Ka shumë këto momente rikthehemi ngjarje së rënë të regjistruar të dielën pas ditën në Itali, ku siç e raportuan ka humbur jetën një 23 vjeçar shqiptar Klajdi Bitri. Do të kemi mundësi që në këto momente të komunikojmë drejt për drejt nga Italia me zonjën Lindita Elezi, që është këshilltare rajonale e Lidhjes, për të kuptuar më tepër pra se çfarë ka ndodhur dhe çfarë do ndodhë tashmë dhe me trupin e pajet të riut, të cilin vëllai kërkon që ta kthejnë në Shqipëri aty ku Klajdi ka edhe prindërit. Zonja Elezi, mirëdita, ju përshëndes nga Report Televizion në Tiranë. Mirëdita, mirëdita të gjithëve ju, mirëdita dhe kush dhe dëgjuesit e televizorit. Faleminderit që gjithën kohën komunikonim së bashku në lidhje me një ngjarje të rëndë në fakt, por që vlen për të theksuar që në një farë mënyrë nuk është se ka përfunduar me kaj, se tashmë ka edhe një tjetër situatë ku bëhet e vështirë për familjarët që të kthejnë trupin në Shqipëri, ku jetojnë dhe prindrit e 23 vjeçarit. Së pari, me dijeni dhe njohuri që keni ju për ngjarjen, çfarë ka ndodhur eksaktësisht pas ditën e së dielës në atë zonë të Anconës? Ne kemi raportuar gjërësisht, por vetëm informacionet nga media italiane. Ju çfarë dini? Tashi, unë shkova, takova vllajin e Klajdit, Gjulion, dje të në spitalin ku është kufoma dhe përpritet autopsia. Fola dhe me shokët, ai është vetëm, këtu jeton vetëm, sepse jeton të me Klajdin. Janë dy djemë shumë të integrum në rajonin tonë, janë shembuli integrimit tonë. Ato po shkonin djelën në plazh, dhe për fajt trafikut që ishte shumë nga dalshëm, erdi një makinë që ishte në... Kanë qënë dy makina, Klajdi në një automjet dhe shokur automjet tjetë? Vlajin dhe Klajdin ishin në një makinë dhe për para makinës Klajdit ishin një shoki Klajdit që njite me dy fëmijë të vegjël dhe me gruan. Italian shoku? Italian, po. Që njifte Klajdi dhe për shkak të dhe thënë që ishte në një rotatore të plazhit që ishte pak trafiku i zonë, fillon të zihen kë shoku i Klajdit në pankina e parë me këtë Algjerinin që ishte vrasi i Klajdit, dhe i bëri shenjë që të kalonte. A i kuptoj si ishte një shenjë keqe dhe undalu dhe fillon të ta kapte me grushta këtë italianin. Klajdi me vrap ndaloj makinën dhe shkoj për ndimu këtë burin që njifte italianin, dhe aty për aty a i Algjerini shkovi hypin makinë, mori atë armën që ishte një armë në nujore, dhe më thënë një pushk në nujore. Pushk është shtiz peshkimi, kemi thënë ne. Shtiz peshkimi, po. Pushk peshkimi, dhe qëlloj Klajdin dhe qëlloj mund, do thënë, e vrau atë. A i vdish para syve të blajtet në vjeqar Gjulios, nuk ishte është një traumë, një gjë që nuk besoj, se si ka mundësi të vdesi një djalë 23 vjetë, që mund tjetë djalë i çdo nëne shqiptare këtu, dhe çdo nëne, jo vetëm shqiptare, po dhe italiane, sepse ai vdish për të mbrojt një nështetas italian. Është një tragjedi shumë e madhe që ka ndodhë, nga ka prek ne si komunitet shqiptar jashtë të mase. Për sa vite është jeton të Klajdin me të vlajnë ose Klajdin në Itali? Me qëfar meri një jetën e përdiqme? Klajdi punon të këtu në një të porti, në një ndërmarje ndërtimi anijesh, ku ishte shumë e donin gjithë, sepse ishte djalë shumë i mirë, shumë i gatshëm për ndihmu tjerët. Dhe sa Gjulio, a i kardë më për para dhe ka marrë vlajnë tjetër vogël, dhe a i punon në një fabrik mermeri, Gjulio, aktualisht. Ato janë djemë me shumë shokë, me shumë mitësi. Janë shokë të mangë një shemull integrimi si qëta shpara. Prendaj, ndërsa nga nga tjetër, kemi shembul një integrimit, jotë integrimit të Algjerianit që qëlloj vrasit, që qëlloj Klajdin. Tani, ne si komunitet kemi mundojmë që të shkojmë t'jemi sa më afër kësaj familje, që për fatë keq edhe nëna dhe babai i Klajdit janë në Shqipëri. Në qëfar qytet janë këtu në Shqipëri, me atë që dini?
Ne une dice janë në Lushnjë ato, e Galush. këtu i ka në Lushnjë. Edhe... Ka pasur ju apo dikush tjetër në kontakt me familjarët? Ata Jo, unë mund ta kam kenë mësuar dhe kontakte nga me... media dhe kjo është shumë e rëndë dhe traumë shumë e rëndë edhe për ta, po. Në fakt jam pak si kështu e ngurtë, sepse nuk di se dhe media se familja është në dieni apo jo, sepse ka një nënë shumë të re, një nënë shumë e prekupume për djemë, gjithmonë merën telefon djemë për Pra ditë në çdo fliste, minutë. komunikon dhe çdo ditë me djemtë të saj. Atë Po, morë po. shumë të rinj, 23 dhe 18 vjeç. 23 Xhulio 18 vjeç. Dje unë i thash që po doje vit ta maja fër shpistime me fëmijët e mi, me familjen time që të rije pak sa ishte i ngurt, Ku ishte ka shumë i qëndruar shtypur. Xhulio këtë ditë? Këto ditë kanë ecë me shokët e vet Me që janë shokët. me shokët e tij që janë gjithë nga dishmëri për të, për ta ndihmuar, ishte plot para spitalit, po rrishin me të, po i bëshin Besoj një shoqëria. traumë e madhe edhe për të. Shumë, shumë e madhe që na ka prejtë gjithë me, jo Ani, vetëm e Xhulio, kuptoj. edhe Zonjë Lezi, Giulio, pra Giuliano, në komunikime me mediat italiane, kërkon edhe ndihmë, ose thotë që prindrit tanë jetojnë në Shqipëri, pra në Lushnjë, është një informacion para prak, dhe kërkon që edhe trupi i vajit të Klajdit të kthehet në Shqipëri. Si do të procedohet dhe si mund të vijohet, pra kërkohet në ndihmë e posaçme, po diçka, kur mund bëhet diçka e Po, tillë? unë me thënë drejtën shkova me që përfaqësoj edhe rajonin Marke këtu, Po. shkova dhe i kërkova Klajdi, fal, Julius, Xhulios, po. qa keni nevoj Xhulios, qa mund bëj unë për ju, se kanë kërkesa shumë dhaja gjithë komuniteti shqiptar, edhe të italis dhe komuniteti italian, janë dhënë nga dishmëri për me ndihmu këtë familje. Tashi, Giulio, donë që sa më përpara ku foma të kthehet në Shqipëri, ku ka prindri dhe fisin. Tashi, ku foma sot është do bëj autopsin. Fola me Po. drejtorin e spitalit, Po. ku mjeku legal do të bëj Po, autopsin, mjeku dhe legjion, po. janë dhe magistratet që janë duke punuar për Për këtë punë hetimet, dhe prokurorët, po, po. për hetimet dhe nesër do filloj ndoshta na lirojnë ku fomën dhe mund tjetë nga dishmëri për tjetë për të ardhë në Shqipëri. Këto i kam procedura edhe nga ana administrative dhe nga ana, nuk e di, ma mërmenja edhe nga ambasadës, nga Shqipëria. Keni pasur Presoj kontakte që... me shtetin, i themi në këtu në Shqipëri, me zyrtarën nga ambasadat e tjerë, në I kuptimin që shpresoj që kthimi i trupit shteti të jetë shqiptar. sa më procedura, sa më thjeshtë në një farë mënyrë. Po, unë po mundojnë që të vej në kontakt me gjitha ato mundësit e mija, me gjithë lidhje që kam unë, për që procedura tjetë sa më shpejt, dhe sepse kjo gjë është që na ka prejtë gjithë neve, dhe nuk mund të rinjë një djalë 23 vjeçari i vdekur këtu me prindrit në Lushnjë. Prandaj i bëj thirrje dhe shteti Pra Klajdi shqiptar. do pret, le themi, në vendin e tij, në qytetin e tij, ose pranë asaj zone ku jetojnë prindrit, jo në Itali. Po. Jo, në Itali ne do bëjmë unë bashkë me shokët e Giulios edhe Klajdit kemi menduar të bëjmë një manifestacion këtu për të kërkuar drejtësi për Pra le Klaudio, për themi një Klajdin. lloj, do të bëni pak a shumë një lloj proteste, ose do të Pro, grimizoni, një do të... mani, një, po, do të Po, organizojmë një protestë manifestim. në mënyrë paqësore, manifestim për të kërkuar drejtësi për Klajdin. Të kuptoj. Do më thonë, edhe le themi ideja është drejtësi deri në fund për Klajdin, ë? Po, për vrarësin që nuk mund ndodhë, nuk mund vritet një djalë 23 vjeçar. Nuk është, jemi të shokuar gjithë komuniteti jonë, gjithë komuniteti i rajonit tonë Dhe janë... nga gjitha që ju përshkruani dhe ne kemi lexuar në italianët, do të thotë që në një vrasje për hiç gjë, në një farë mënyrë, për diçka jashtëzakonisht. Për motive, për budalliqe, për asë gjë, kjo nuk mund tjetë që të heqi jetën e një djalë 23 vjeçar, një nane e një babe. Prindërve, vllajin Xhulios që është ka ngel vetëm, nuk përshkruhet dhimbja që kalojmë në këtë orë. Giulio nuk di tashmë, apo është ende në atë shokun, do të kërkon që Është të vijoj të qëndroj në Itali, apo mund të në këtë kthehet, moment flasim do të për të ardhmen, jo për ai këto ditë. mendon vetëm ai në këtë moment mund mendon vetëm kthehet ke nëna e ke babai. Të kuptoj që
Ju ende nuk e dini nëse prindrit e din për këtë ngjarje. Nuk e din, nuk, nuk e din, nuk e kam, nuk deri më rëmë nuk e din, nuk e dinin akoma. Të kuptoj. Kështu që dhe me jam pak. Të kuptoj. Dhe diçka të fundit, mund të ketë një vështirësi në kthimin e trupit në atë vend në Shqipëri, apo me institucionet që ju keni kontaktet mund bëhet diçka e tillë duke hequr ose duke hequr këto pengesat administrative apo kanë një mënyrë tjetër, nuk di duhen fonde diçka e tillë, për çfarë mund të keni nevojë apo kjo mbetet për të parë? Ne kemi hap një konto korrent për të mendim për ndihmë për nga ana ekonomike familjen e Julius. Familjen, dhe trajdit, nga një ran e kemi i kemi shumë, domethënë njerëz që na kërkojnë që duan numrin e kontos në bankë. Nga ana tjetër, mund mund na e bëni me dije ose edhe në komunikimin që ne kemi mund ta dërgoni, po mund ta bëni me dije edhe publikisht. Ju falenderoj shumë. Ju falenderoj sepse kemi nevojë dhe shteti shqiptar na ndihmoi në këtë anë. Shumë ndihmoi familjen, prindrit edhe Xholën, e kuptoj. Në emër familjes. E kuptoj. Zonja Lezi, mund të më thoni domethënë atë mënyrën e kontaktit që mund të kontriboj ai që dëshiron dhe që ka prekur këtë ngjarje? Po, ne kemi hap një sot mëngjes kanë shkuar në bankë për me hap një kont, një numër konti bankar, banke, që gjithë kush të dojë në mënyrë vullnetar, mund të kontriboj për me dhënë një sasi lekësh, sado që është i lirë, kushdo është i lirë, për me ndihmu familjen edhe për me çu kufom, për me sjell kufomën në Shqipëri. Të kuptoj. Mirë, besoj në kontaktin që do të kemi dhe personalisht. Po, këtë numër lloresh edhe ne ta botojmë dhe sigurisht është një ngjarje që edhe nëna ka prekur shumë, sepse për diçka krejtësisht, le të themi banale, 23 vjeçar, mbasi jetën, kjo është shumë e tmerrshme, e në syt vllajt edhe ai me trauma, kështu që ju zonja Lezi, faleminderit për këtë komunikim. Unë do mundohem edhe nga ana institucionale që unë lidhjet e mia do të çdo gjë do t'i ja u bëj, domethënë me zemër dhe me çdo gjë, me gjithë mundësitë e mia. Faleminderit zonja Lezi. Shpresojmë dhe sinqerisht lutem që të mos ndodhin më ngjarje të tilla me shqiptar edhe për arsye krejtësisht nga më banale. Nuk, për çdo lloj arsye, po mbi të gjitha për të tilla. Nuk mund të vdes një djalë 23 vjeç. Nuk mund të vdes për këtë lloj gjërash banale. Është qartë. Faleminderit zonja Lezi. Faleminderit ju. Faleminderit.